Përshëndetje e nderuar teleshikues drejt për së drejti në RTS3 në këtë transmetim të drejt për drejt televiziv të ditës sotme. Si duket nga koha me shikën edhe zëri, është si puna e marrjes së sinjalit televiziv, që përgjithsi shumë kohë përpara ku kishte shik kishte probleme me sinjalin televiziv. Kështu edhe zëri për gjatë ditës sotme. Nderuar teleshikues, për gjatë ditës sotme në emisionin Dimensioni 4, ne do të shkojmë me një temë interesante. Nga ana ime majt në një panel më të madhë naturisht janë pjesëmarrës dimensionit 4 për sezonin 2020-2021. Për çfarë do të diskutojmë sot dhe për çfarë keni mundësi të dëgjoni në një debat i cili naturisht do t'ju përfshi edhe ju nga shtëpia duke dëgjuar argumentat pro, argumentat kundër, por gjithashtu duke pasur parasysh se në të majtën time është edhe zona e nxehtë quhet naturisht, është një zonë e cila i lejon të gjithë pjesëmarrësit të bëhen pjesë interaktive e debatit dhe e panelit. Po ta vini re në një plan më të detajuar, nga zona ime majtë, në mes dy mikrofonave që ndronë gjithmonë një zile, e cila na kujton edhe një herë se është e domosdoshme që pjesëmarrja të jetë efektive. Dhe kur pjesëmarrja është efektive, natyrisht përdoret edhe zilja. Mirë, sot do të flasim nderuar teleshikues, a është populariteti një garanci për cilësin? Këndvështrimi ndryshe i kësaj teme, kush është? Ne do ta zbulojmë në fund këtë çështje, por natyrisht do të japim kohë dhe mundësi panelistëve të diskutojnë. Njeriu nderuar teleshikues, kur më parë nuk ka qenë i ekspozuar ndaj të tjerëve dhe kur më parë nuk ka mundur të komunikojë kaq lirisht në çdo cep të botës? E natyrisht RTS3 si një stacion i dedikuar diasporës ju mundson të sjellni një debat në terma mikro dhe makro nga një studio televizive për të kuptuar më mirë brezin e ri, po për të kuptuar edhe tendencën se sa nga po shkon vendi. Natyrisht, ndërveprimet tona me të tjerët për gjatë ditëve të sotme janë jetësore. Pra, ne bëhemi kështu, aktor aktiv të asaj për çfarë diskutojmë dhe flasim. Por a është populariteti garanci për cilësinë? Nga ana ime majt në studio bashkëngjitet Sendi. Sendi, rrugë gjatë për të ardhur deri në studio. Shumë, edhe pse ishte shi, pra nuk na ndaloi që të vinim sot në emision. Shumë faleminderit, ke udhëtuar një orë për të ardhur, apo një orë e pak? Po, jemi nisur që në 3:20 dhe akoma s'kishim arritur. Ora është 6:04 minuta, imagjino tani si çfarë ndodh. Po pak trafik, pak shiu. U bashkuan gjitha bashkë edhe. Mirë, rëndësishme është që gjatë rrugës njeriu nuk bëhet melankolik apo bëhet melankolik. Edhe pse ato autobuzat shumë, ato gjendjen prapë të bëjnë. Okej. A janë garanci për cilësin këta autobuza që kemi? Mos falë fare. Hajde, gjuar duar tropipje për shërbimin urban që duhet jetë më mirë normalisht, që duhet jetë më mirë. Patjetër. Gjithashtu me mua në studio për të diskutuar nga ana ime majt është Esjo. Esjo? Nga ana ime majt të dashu. Ngatron, ke votuar Esjo? Akoma jo. Akoma jo, prandaj ngatron kampet politike. Jo, po njeriu tek kutia votimit nuk besoj se ngatrohet, e ka të vështirë të ngatrohet. Ngatruar në parlament kur votojnë, ka dalë votat pavlefshme. Po njerëzim i gabojnë. Po, natyrisht, natyrisht. Gjithashtu me mua në studio për të folur nga ana i me majt është Debora. Majtë. Nga ana i me djathë për debatuar, a është populariteti një garanci për cilësin Majda. Hajde, Majda. Mi edhe një duar të rëkide për Majdën se ka qenë personajë për gjatë episodit të fundit të D4-s. Faleminderit edhe mirë se erdhe në panel. Ti ke motor ose vlla? Ka motor binjake edhe një motor më të madhe. Si ishte edhe njëherë? Motor binjake dhe një motor më të madhe. Hajde një dodatë të pide. Çfarë shenje jeni në horoskop? Demi. Demi. Shumë mirë. Si janë demët? Janë luftarak pak, apo? Kush është dem tjetër këtu? Okej, dy çuna pas kemi dema. Okej, gjithashtu me mua për të folur në studio është Lironi. Liron dhe Majda është era e parë që jeni në panel, apo jo? Po. Okej. Keep it straight. Drejt. Okej. Gjithashtu me mua në studio nga ana imediat është Adela. Hajde, Adela. Ndërkohë, të gjithë kanë mundësi dhe zona e kuqe do jetë e hapur vetëm pas pak. Mirë, le të flasim pak, nëse popullariteti është garanci për cilësinë e dashur Sendli, si mendon? Atëherë në fakt Gladi ecim me një logjikë shumë të thjeshtë. Që personat që pëlqejnë shumë nga të tjerët, nuk do të thotë që janë cilësor ose kanë gjithmonë të drejtë.
fakt marr një shembull shumë konkret, janë emisione televizive që nuk dua të përmend emra, që pëlqejnë nga të tjerët, nga shumica, thjesht fakti, sepse aty mund të ketë, për ta mund të jetë argëtuese, dhe zakonisht shumica pëlqejnë atë çfarë është argëtuese. E qartë, e kuptova. Kjo është logjika ime e thjeshtë. Pastaj, nëse hym më me detaje dhe ka kam ide që kjo ka të bëjë me kulturën që masat do, patjetër. Po patjetër. Dakor. Majda, si mendon? Duhet bashkangjitem me mendimin e vajzës, mbaj. Sendli. E? Sendli, sa më duket. Sendli. Është shumë i veçantë. Sendli. Sendli. Ka diçka lajë se më sohet, po po më sua sa rrohet. Po pra. Unë jam Majda. Duhet të bashkangjitem me mendimin e vajzës, jo me shembullin tënd, vetëm me mendimin. Popullariteti nuk është garanci për cilësinë, sepse nuk është garanci. Nuk është garanci për cilësi. Okay. Atëherë, unë mendoj se kjo gjë varet edhe nga ditët, nga gjenerata jonë e sotme. Unë mendoj se shumë VIP-a nuk dua të përmend emra, siç thënë edhe ti. Qartë, natyrisht, po mendoj edhe mund të përmend. Nuk kanë cilësinë e duhur ose mund të jenë ngjitur në famën e tyre, jo me ndonjë cilësi shumë të lartë. Nuk po përmend, më thënë nuk po i fus të gjithë në një. Pra, edhe ti Sendi mendon që populariteti është garanci apo nuk është garanci? Ja. Nuk është garanci për cilësinë. Ja. Nuk është garanci. Fatikisht. Okay. Se atë doja të shtoja që fakti është. Domethënë ti mendon që është thjesht garanci personale dhe nuk është garanci për të gjithë të tjerët? Shiko, gjithsecili ka. U futet pak e showbizi, po, po nuk është vetëm showbiz. Jo vetëm showbiz. Për shembull, unë mund të pëlqej një influencer, sepse ndoshta për mua ai mund të jetë argëtues, po nuk mund të jetë për ty. Dhe prandaj kjo gjë nuk është se mund të sjellë cilësi, të mund ndikoj pozitivisht tek ty jo. Unë do doja në fakt sillja një këndvështrim tjetër në këtë diskutim, duke qenë se okay, populariteti jo gjithmonë është garanci e cilësisë, por nga ana tjetër duke qenë se është një shumicë, është një masë gjërë, ka një ndikim dhe tek shikuesi. Dhe shikuesit besoj që e kanë një lloj. Po tek shikimi, po. Tek ata që ke masa pra. Po. Masat ju mendoni që shkojnë dhe kanë besim sepse ka cilësi apo se nuk do gjenë cilësi. Masat shpesh gënjehen nga fakti pra, që janë shumë. Pra besimi kryesor kush është? Nga populariteti, jo nga cilësia gjithmonë. Nga po. Se gënjehen, po. Okej. Ose edhe thjesht fakti që mund të jetë argëtuesi diçka shumica tërhiqen kundrejt saj. Shiko, ka dhe shumë këtë vështrime të ndryshme, sepse nuk mund të bësh dot popullar kur nuk e cilësit e duhura dhe cilësinë e duhur. Ku duhet kemi parasysh se shiko se këto dalim kundër me mendime që kanë. Po, thjesht ka shumë këtë vështrime të ndryshme, nuk dua të dal kontradiktore, por thjesht këtu duhet kemi parasysh edhe diçka se popullariteti sigurisht do të krijohet nga preferencat e njerëzve. Mirë, po shpesh njerëzit në preferencat. Dhe njerë populariteti do të krijohet nga preferencat e njerëzve? Po, do të krijohet nga krijohet. Mendon se apo jetojmë në një botë ku popullariteti po krijohet, krijohet nga preferencat e njerëzve dhe pikërisht këto preferenca në shumicën e rasteve dhe janë subjektive. Dhe jo të gjithë. Ata mendojnë që shumatore e njerëzve që duan një njerëz. Po, kaq. Pra nuk është se është nuk është se është imponuar nga një Vladi, jo, po duke qenë nga një strategji e një personi. E kundërshtoj djalin sepse popullariteti. Po, shkojmë te Adela. Po. Popularitetin nuk mund të fitohet vetëm nga preferencat. Ka raste që edhe nga njerëz që mund të turrejnë ose mund mos pëlqejnë, po prap le të themi vëmendja fitohet. Po, vëmendja fitohet dhe vijushmëria dhe populariteti. Shikoj ti apo? Siç janë më fal. Siç janë pozicione të ndryshme që mund të kenë njerëzit, qoftë në politikë, qoftë në jetën e shoqërisë, qoftë dhe në shkollë, kemi një person problematik dhe një person shembullor dhe të dy janë të njohur ose po marr një rast. Për shembull, për të kundërshtuar në faqe të ndërpres. Po po mund të kundërshtosh, po. Në SBA para zgjedhjeve presidenciale ata kanë një debat midis dy kandidatëve për president, siç e dimë gjithë. Dhe aty matet popullariteti dhe popullaritet është pëlqimi që kanë njerëzit. Aty si popularitet nuk llogaritet urrëtia ose mospëlqimi, pra gjithmonë ne duhet i referohemi për sa i përket kësaj teme. Popularitetin e fiton. Duhet i referohemi popularitetit në sensin pozitiv. Jo në sensin e negativ. Po, pra, nuk është garanci. Unë do të doja të shitoja gjithë fiton. Një sekond, se jemi në një përballje midis Esios dhe Adeles. Jepi, po, se kam shumë. Gjithsesi, dy palët e fitojnë popularitetin, duke qenë se i gjithë populli i jep vëmendje debati që po bëjnë këto dy palë. Po atëherë do thoshim që popularitet i për sensilin është 100%. Po bëjnë një debat dhe ne kemi vëmendjen e gjithëve. Qartë. Po. Ne kemi. Po kush do të fitojë? Atëherë kjo i bie që ka idet. Kjo i bie që populariteti i neve të dyve do të ishte 100%. Po nuk do ishte normale kjo. Kështu që populariteti duhet bazohet tek pëlqyeshmëria dhe
Andoj se kush është thënë betejë më sot. Se duhet të bazohet, por fitohet edhe ku nuk je i pëlqyer. Po, është vërtet. Fitohet? Fitohet edhe ku nuk je i pëlqyer. Edhe të them një rast që është shumë, ndoshta nuk duket dhe komik, është një këngë që ka dalur tani së fundmi e një artisti dhe në fillim kur e dëgjova, nuk është se më duk interesante, thashë që ka shumë kohë. Në momentin që mua në TikTok më dilte disa herë, u bë virale, fillova pa dieni duke e kënduar edhe nëpër shtëpi dhe në këtë moment ajo e fitoi vet. Debora ka një këndvështrim. Ama unë mendoj që koha është një tregues mjaft i fortë i cilësisë një popullariteti apo fame. Po, koha ka kosto sa të vi ai ta marrë pushtetin. Idenë e tjera e tjera. Djali përmend a mund ta kundërshtoj vajzën? Ja një minutë. Djali përmendi pak më parë që popullariteti aq lehtë sa fitohet, aq lehtë mund të humbet në bazë të pëlqyeshmërisë së shikuesve dhe shikuesit, me thënë të drejtën, nuk është se e bazojnë këtë pëlqimin e tyre në idenë, arsyetime logjike. Kush ka vëmendjen? E përmendi dhe Adela më parë, kush merr vëmendjen? Vëmendja mund të merret në aspekte pozitive, negative, në qoftë se ai e ka fituar vëmendjen tënde, populariteti ka fituar mbi cilësinë, edhe pse jo gjithmonë duhet ndodhë. Po. Njerëzit shikojnë çfarë pëlqej. Unë ju referova, atëherë unë ju referova një rast të konkret, unë thash zgjedhjet në SBA. Dhe atje ata si popularitet reflektojnë ndryshe pëlqyeshmërinë që ka një kandidat për të bërë presidenti i SBA-ve. Tani jemi ju referova një rast të konkret. Jam dakord, po shkoni në një skem shumë të madhe ku luajnë interesa shumë të mëdha. Dhe makineria e pëlqimit dhe mos pëlqimit është një makineria zakonisht shumë e madhe. Ka shumë faktorë. Natyrisht, por ajo që unë dua të ndaj është fakti që njeriu ndërton një strategji për çdo ide që ka. Tani tek të rinj të ditëve të sotme, përgjithsisht njerëzit ndërtojnë një strategji për idenë që kanë apo mjafton të jesh i rëndësishëm dhe kjo nuk është një garanci shumë e madhe nëse cilësia ekziston apo jo. Unë këtë doja të ndaj. Mund të vinë në të dyja rastet. Mund të vinë në të dyja rastet. Sa pragmatiste. Okej. Okay. Jepi. Mund ta shohësh nga dy kundërshtime të ndryshme doja të thoja. Në qoftë se ti je i rëndësishëm, populariteti vjen vet. Por duhet të kesh cilësinë e duhur që ti ta fitosh të lloj popullariteti. Këtë doja të shtoja, edhe doja edhe të kundërshtoja, më fal se po të ndërpres vajzën aty, se më fal se jam shumë keq me emrat. Për kohën. Si ka mundësi për shembull që ne shikojmë këngëtar që vjen në Shqipëri, edhe në kamera na duken shumë të gjatë, s'po bullizoj, se këto janë. Jo, nuk është bullizëm. Shpreh mendimin lirë. Po. Dhe shikon që njerëzit janë shumë të thjesht, pra ti shikon një këngëtare popstar, dhe ti shikon që personin fjalës shumë i thjesht. Po. Çka tregon që në Shqipëri nuk është kjo strategjia që ndjekin përgjithsisht ata që duhet të jenë në majë. Pra ata që duhet të jenë në majë në showbiz kanë disa karakteristika komplet të tjera. Që nga pesha trupore. Fitohet vëmendja dhe në atë mënyrë ama. Përshtatet në çdo kurim të pikpamjes. Tani ne shohim dy vëllime shumë të mëdha pra. Vëllimin e personave që janë të thjeshtë dhe janë të famshëm, dhe vëllimin e personave që janë të famshëm, por nuk janë të thjeshtë në këtë vend. Shikoj Ladi, nëse është kështu nuk e di tani. Fakti që ti të mbash veten, domethënë si nga veshja, si të ushqehesh mirë dhe të mbash ato forma trupore, nuk është gjë e keqe. Jo, sepse unë mbaj mend kam pas bërë një krahasim të një milioneri që ishte i veshur shumë thjesht me një palë shapka me tuta shkurtra dhe të një shqiptari. Ose ata kanë kohë, në fakt. Po, të zgjedhin. Sekond, dhe të një shqiptari që shkonte për kafe dhe ai që ishte i veshur nga gjitha. Po ti besoj e ke dëgjuar shprehin, jam i varfër blej shtrenjtë, jam i pasur blej lirë. Është diçka që diçka që thon ata. Po kush zgjodhi çfarë? Ata që janë të pasur nuk tregojnë, ata që duan të duken si të pasur tregojnë. Zona është e lirë për debat. Nëse keni është dëshirë të ndërhyni, po, shumë më bëhet qefi. Doja të shtoja edhe diçka që shpesh herë. Prezë Livia, në fakt, okay. Ja, një sekond. Livia na kishte munguar. Edhe një duart trokite për Livia. Personazh shumë i dashur nga dimensioni 4 sezoni i kaluar, personazh shumë kontravers, në fakt, që ka hasur shpesh herë në debate. Madje, madje, kishte vajza që ndërtonin strategji, që pas çdo ide që kishin ti duhet të vinin në emision që do të kundërshtonin. Nuk e di për çfarë ishte kjo, ishte për cilësinë apo? Okej. Dakor, jepi. Do të thotë diçka, një aspekt tjetër ta shohim më ndryshe. Shpeshherë kemi vënë re që njerëzit vërtet me vlera dhe vërtet që e meritojnë famën dhe popularitetin, lihen tërësisht në hije, duke qenë se nuk është se edhe dëshirojnë të vëmendje. Vajtë nga profesioni, pastaj. Jo gjithmonë ka njerëz. Sepse për shembull një inxhinier i një ure, kishte përballë një personi i cili kishte shkruar një libër, një roman shumë të famshëm, dhe të gjithë në tren e njihnin. Dhe nuk njihnin inxhinierin që kishte ndërtuar urën, po njihnin personin që kishte bërë romanin. Dhe të dy përballë njëri tjetrit dhe për dy të dy përballë njëri tjetrit në karroceri, i thanë njëri tjetrit, a mund të drejtohem, ju jeni njëri shumë i famshëm.
Po, i tha, unë jam njëri shumë i famshëm, etjere, etjere. Po ju ku qeni, unë jam person i cili ka ndërtuar këtë urën në momentin që ne po ecim, por asnjëri nuk më njeh. Kjo është edhe aftësi se sa e shpreti veten dhe të tjerë. Është pjesë e karakterit ajo, është dhe pjesë e fushës ku ti me çfarë merresh. Për shkak të mua do vinte shumë keq te një personi që mund bënte diçka shumë madhore, që mund të hynte në punë shumë personave dhe ai pse jo fundja fundit ti përmendet emrin. Ose ndi okay. Duke është gjë tjetër, dikush e ka, nuk ka nevojë dhe nuk dëshiron ta ketë atë. Shikoj, varet në masë, varet në masë personalitetit. Shikoj, la të flas pa njerëz ose nuk thot le të duken. Po. Si do të dalloj ti? E dallon puna, nuk e dallon fjalë. Nëse un vi këtu unë nuk them kush jam, si do më dallosh ti mua? Nga fjalët që po thua, me thënë të drejtë, emra ka shumë, po unë dëgjoj fjalët. Mos të flas, ti nuk më dallon dot, po marr një rast konkret, ëh. Po, nuk më dallon dot si jam, çuç jam ose sa e aft jam të debatoj. Ti e di që unë kam ardhur për debatim, po ti nuk e di sa aft jam. E njëjta gjë vlen edhe për rastin e urës, nëse zotria nuk thotë që unë të kishte dalë që më parë, e kam bërë dhe unë i meritoj meritat, nuk do ja japi njerëz. Se pastaj më fal, më fal. Është rëndësishëm bërë, është rëndësishëm. Në fund të ditës, o Vlad, çfarë thill? Thill cilësi më shumë? Cilësi më shumë. Jo, cilësi. Vlad, vetëm vetë ai vjen dikush, ai inxhinieri e merr pagesën si i mori, si doli emri, si jo. Le ta hapim pak ligjë. Por nuk kemi është Viri zilës tiga se kjo është, kjo është vetëm çështje popullariteti dhe pikërisht popullariteti. Ja, dhe vi dikush tjetër vetë të marrë. Në momentin që marr kush tjetër nuk ka garancinë e cilësisë. Ne ju shikoj punën dhe jo punën. Pikërisht. Okej, ja. Okej, ecim. Çfarë kishit? Kishit diçka? Bëni pak mikrofonin. Jo, sa do kemi ndryshime, është një emision i gjatë, nuk është i shkurtër. Si fillim të pjesën e popullaritetit me garancinë, cilësinë e tjerë, nuk e kuptoj sepse ka lidhur vetëm me pjesën e famës, personazheve. Jo, kështu e lidhi paneli tani. Unë më ndastroj më personalisht nga ana ime. E kuptoj. Nga ana ime do e merra më shumë me pjesën për shkak të biznesit, nëse një lokal, për shkak nëse një lokal, një biznes, një institucion, një gjë tjetër ka më shumë popularitet, bie që ai ka dhe më shumë cilësi sipas një konvështrimi shumë të thjeshtë. Tanë ka njerëz që dalin televizion edhe hapin lokal, pastaj kështu që lokalet përdorin pikërisht kjo pjesë për të hapur. Jo, lokali, më fal, lokalin ti hap për një strategji. Po, absolutisht. Jo, absolutisht. Unë lokalin hap për lokalin e hap për interesin tim, lokalin e hap për fitimin tim. Më kupton, nuk e hap për të tjerë. Për shembull si rast konkret. Po normalisht, ço thua pra që hap për të tjerë? Më fal, është interes jot për të fituar para? A është interes jot për të fituar? Normalisht është interes. Okej, pra kjo është strategji që ti hap lokalin. Strategji dhe popullariteti mua ma fiton. Ma fiton këtë gjë, prandaj bën strategji këtë pjesë. Mua më bën që ti marr gjërat që unë dua dhe fitimin që unë dua e marr. Pse për pa popullariteti, për shkak të punës, për shkak të klientelës që unë kam. Pra në këtë rast me strategji. Lokal, qoftë në Tiranë ti nuk merr. Kët po them, kët jam duke thënë, nuk po të kundërshtoj. Po të them që popullaritet ke klienteli ke të gjitha, vetëm në këtë lloj rasti ti mund të ecësh dhe të kesh një biznes të suksesshëm. Në përmjet popullaritetit, në përmjet njohjes që ti ke, ti arrin shumë gjëra në jetën tënde, sepse ti po mirë cilësisht është një hap shumë i madh, apo nuk është strategji kjo? Shumë energji nuk kërkon fakt kjo punë, apo kërkon? Do një strategji, do një vendimarrje, do të saftësi. Do të thonë tash unë mund të kemi një sukses, thjesht nuk kam asnjë gjë, thjesht hajde se po i bi. Qartë. Lati, okay, unë kam pasur një shok, Lati, unë kam pasur një shok dhe i gjithmonë... Tani mos flisit gjithë se nuk dëgjohet, okay. Ma të regjë vështë. Unë kam pasur një shok dhe i thonë gjithmonë, unë nuk shkoj te kafe që ka shumë popularitet, sepse aty bie cilësia e pastrimit e gjithë, edhe thonë dhe unë më mirë shkoj te një kafe që është kafe lache, thonë dhe kam të pasur se sa dhe një kafe që ka shumë fame, shumë... Jo, s'ka lidi, kjo këvarë në varë në tjam dhe, jo, s'ka preferencë, kur të shkosh në lëndën e ekonomisë, do kuptosh që kjo është e kshjet të konsumatorit, kjo që sa dhe ti ndërsa. Po, se në ditë të komisë, është qështje kushtoja në vendet që janë të populluara, në vendet që kanë famë, në vendet që kanë reklam dhe në vendet që njën. Për shembull, personalisht shumë veta... Personalisht, do aje spagetin me 10.000 lek në një vënd që ka famë, dhe në një vënd që mund të qoj unë edhe BDV. Që kushton më lirë, po që janë hedhur realisht 5.000 lek brënda, se mund të ketë makarona me 10.000 lek, po janë hedhur 2.000 lek brënda, unë do hedh 5.000 lek brënda dhe do ashtë 5.500. Ladi, ti me ti që e ti përgjigja. Po, atëre, shumë e konsumatorit, ku, drejt kujtë të shkojmë, drejt cilësis. Një pyetje të lutem, besoj që të gjithë janë të njohur me lokalin e famshëm të një reperi shumë të famshëm të Noizit, që është Zinc në Durrës. Po, sa po more një gjë. Kështu që ki parasysh herë tjetër mos përmend. Njihet shumë për famën që ka, ndoshta për cilësinë, unë personalisht nuk e kam vizituar, po dua të bëj një krahasim. Prandaj thash hajde se ti bëjon më të njëra se. Po dua të bëj një krahasim që ndoshta ky lokal ka cilësinë dhe gjitha
ushqimet apo pijet, nuk e di se çfarë shërbej. Ja, se u kapëm shumë të këtë pjesë. Të njëjta me një lokalitet që ndoshta s'ka famën, s'ka emrin dhe personi në fjalë e ka marr atë, e ka fituar popularitetin thjesht me emrin që ka. Pikërisht këtë po them. Ka sharrua mirë. Fama, fitimi, lokale kanë shumë lidhje me popularitetin. Po sa ja tjetra mbas popularitetin, sepse nëse ai nuk kishte gjëra cilësore, njerëzit nuk do iknin, njerëzit akoma. Njerëzit shkojnë atje më shumë për të bërë foto. Po. Nuk ka lidhje, do shkosh atje për foto. Një sekond, një sekond. Claudia, po Claudia. Po pse sulesh aty? Ja ndrohu 2 sekonda vetëm, ha. Bën një ndrim edhe këtu, edhe. Po. Ndërkohë i dashur Liron, si e mendon? Se nuk të dha shkoh përgjatë. Unë jam mundur të flas po. Atëherë, pse buzhesh kaq bukur? Atëherë, në shumë lokale për shkakun thjesht. Po lëri lokalet, si e mendon në korrelacion me temën? Atëherë, popullariteti nuk është si. Mos e mshif këtë. Së kuptuaj një çik. Atëherë, popullariteti nuk... Ti e një person që ke qef popularitetin, po, apo jo? Po. Pse? Si gjithë të rinjë të tjerë. Kushtë ka qef popularitetin? Hajdi duar trokite, si gjithë. Ma thonë një person të rinjë të tjerë, ha, debatë. Kënë real të gjithë, se gjithë thonë... Po ti e më reali tani? Udesa e shkëm vërtejnë. Oke, jepi, jepi, hecim. Më thuaj, në këndvështrimin popularitetit, si pas mendimit tënë, a është garanci për cilësin? Po, apo ja. Dhe pas e shkëm e Claudia. Jo. Nuk është. Nuk është garanti për cilësin. Pse? Po pse në jetën e përditshme përqafoni të kundër të në kësaj gjeje që po themi? Po. Është e vërtet apo nuk është? Është më vërtet, jo. Po pse qëfar ndodhë? Qëfar ndodhë të kërë emocionin? Nuk e kuptim do të qëfar... Qëfar garanti e ka cilësia? Pra ndaj, tu themi që kanë... A, edhe një, e kuptova. Pra ne nuk bëjmë do dalimin. Pra nuk bëjmë do dalimin. Kam, realisht të rinj nuk e bëjmë do dalimin? Ka menduar që janë më skrupuloz këmbrez. Po, është shumë e vërtet. Në teori mund të jemi shumë të mirë, por në praktik jemi... Ku e kam Claudia? Claudia. Atëherë, për pjesën e popularitetit, unë jam midis, nuk anoj të njëra ashtë të atë tjetra, jam 55-10, por që duhet të dilje, si që kam përmendur dhe më përpara, e përmendëm lokalet, bizneset, dhe për shembull bizneset online, shohim një faqe që ka shumë më shumë followers sa që sponsora etj etj, dhe të gjithë klientët para pëlqejnë të blinë më shumë tek ajo faqe se sa tek një faqe tjetër. Për shembull te faqja ime ka dhe të njëjtin çmim ose edhe më pak se çmimi që shesin ato faqet e mëdha, por klientët preferojnë të blinë më shumë atje. Por raporti i okay. Këtë doja të dilja dhe për pjesën e po, më thuaj raporti popularitetit, të një faqeje, të një ideje, a ka të bëjë shumë edhe me atë që quhet besimi që krijojnë konsumatorët? Absolutisht. Sepse unë kam idenë që nëse ti do të hapësh një biznes, gjëja e parë që dikush duhet mendoj është a ka klient? Domethënë, a është dikush që do të marrë një telefon? Po, është shumë e vërtetë. Klient dhe jo blerës. Po, pra. Po, klient dhe jo blerës, sepse më blerësi vjen blen një herë dhe e humb atë besimin. Prandaj po them, si më ndonjë tjetër që vjen blen një herë dhe po, të njëjtën gjë mendoj dhe unë jam shumë dakord që duhet të jetë pjesa e besimit, po dhe ndërkohë dhe pjesa e strategjisë, që të jetë sa më joshëse dhe sa më fitimprurëse për më vonë. Dhe tek dhe diçka tjetër doja të dilja, do ju lutesha shumë që t'jeni realist për pjesën që nuk do të na pëlqente, domethënë nëse do të kishim bërë diçka, ai që do duket vetë çfarë bën, nuk e di se çfarë dëgjova. Unë e di se çfarë gjova për spoj i... Jo më fukë, s'ka problem, me kërë tani... Por, edhe unë personalisht, jo, e kisha, nuk e mbaj mend fakt kush e tha, që thanë që ai që është i mirë, ka bërë diçka të mirë duket, në fund të ditës. Po. Ha? Unë me duket, dhe me thëmë por që a i do duket, a i do duket dhe do jem unë e para që nëse do kem bërë diçka dhe unë do ta them që po me bëra, sepse të gjithë pra duket të shkërë shumë njërë. Se të gjithë njërë në fund të ditës, po unë nëse unë... Po, jo për njërë, një këtu një tuet, se jam përfituese për mua nuk duket, unë fitoj për vete. Këtu nuk po flasim a je një njeri mirë apo jo. Ne këtu po flasim për aftësitë që ke dhe a ke bërë sa këtu që ke bërë. Nuk intereson kujt shpirti që ti ke në aftësinë tënde. Këtu do absolutisht, po. E japim pak mikrofonin? Të lutem.
Atëherë përshëndetje, më mendoj që të kalim pa nga politikës. Të më thuaj edhe pak emrin. Oligerta. Po Oligerta. Të mendoj të kalim pa nga ana politikës për një lider që quhet lider, mund të themi, popullariteti i tij mund të shfaqet edhe në mand të karakterit të liderit. Personaliteti i tij shfaqet edhe popularitetin e tij. Mënyra se si ai komunikon ose aftësia e tij e komunikimit bën të mundur që ne porisim lider për të qenë popullor, pra po i para përgatisim për të qenë popullor apo jam popullor nga besimi që ne kemi për ta. Shumica edhe po përgatisim për parë. Se Shqipëria është bërë kështu, është bërë mikse, është bërë mikse në fakt. Edhe në thoja që mënyra se si ato shfaqin vetën tek tjerë, do më thënë në bëndë edhe ato më... Po mirë, thjesht për të të pyetur, ke besim tek liderët në Shqipëri? 50-50, po 50-50. Çfarë të bën, çfarë e bën një lider popullor për ty? Një lider popullor për mua bën mënyra se si ai ka aftësinë e komunikimit. Pra për ty është një këndvështrim i aftësisë së komunikimit. Po, që është element thelbësor. Element thelbësor. Pra aftësia për të komunikuar në mënyrë efektive me të tjerët është një aftësi thelbësore që e bën popullor apo jo. Jo të gjithë. Por a është kjo garanci për cilësinë? Po ndryshim fare. Kesi ja. Mendoj që po. Mendon që po. Që garanci për cilësinë. Pra komunikimi, makineria e komunikimit është garanci për cilësinë. Po, okay, është mënyrë efektive. Shikoj se tani ajo tema oratorisë pastaj la. Po. Si është ajo? Nëse kush është kundra tani se nëse flasim për liderat politik, sidomos në Shqipëri duhet kemi parasysh që popullariteti i tyre nuk është rregullues së cilësisë, sa duhet të referohemi asaj që pëlqen populli jon të servirësh. Sepse fundja çdo lloj populli e meriton ato që ka ato që e udhëheq. Po. Dhe varet se çfarë preferojmë. Po, po, nëse ti dëshiron të testosh karakterin e një njeriu. Për shembull, ne si shoqëri, ti jemi realist, kemi një prirje që gjithmonë ti shkojmë mbas atij që është më i forti, ai që do të duket dhe absolutisht jo. Ose neve nuk do zgjidhim liderat më cilësor, neve do zgjidhim thjesht ata lidera që janë më të njohur, janë më popullore etj etj. Dhe për sa i përket asaj pjesës së oratorisë, do të themi se nuk është në një gjë e abishme, se oratoria mund të jetë aftësi natyrale ose dhosa thjesht. Në fakt, si që oratoria mund të kemi sa të njërë që mund të vjetë për balë... recitojnë atje për balë popullit, qartë, po, kushdo, nuk është fare të reguës për cilësi. Kushdo nga ju që delë për balë një politikani, do të kuptoj shumë mirë se ata din, sepse shumë profesion shumë i vjetër për ta tashmë në Shqipëri, din se si t'ju elektrizojnë dhe manipulojnë turma, manipulojnë një studio televizive. Po, manipulojnë turma dhe manipulojnë debatin. Është aftësi e lindur ajo. Ne lidhni të gjithë, ju lutem. Pikërisht janë aftësi gatuese apo politikan kemi dyshim. A mund të shtoj diçka të lutem? Po. Është pikërisht për ta lidhur dhe për ta lidhur pak me temën, është ajo që si e shet veten ti, nuk është e vërteta se si ti je apo çfarë aftësish ke, oratoria apo aftësia jote për ta treguar veten mirë, për treguar çfarë ke bërë aftësitë tua. Një politikan s'po matet me punët, po matet me popularitet. Me popularitet, po kjo është e gabuar, pa vërtetë. Po nuk është po nuk është e gabuar, por është e vërtetë ama. Është e vërtetë, por nuk është cilësia. Po ai çfarë tregon? Ai tregon cilësinë e tij. Ai tregon cilësinë. Po tregon për popullar. Këtu duhet merret cilësia, aftësitë e tij udhëheq, aftësitë që ka. Okej. Ladje. Ne realizojmë diçka me të vërtet mirë për qytetarët. Edhe Livia shtet diçka, atëherë doja të thëja që oratoria me cilësinë për mendimin tim nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, se ti mund të jesh një orator shumë i mirë, mund të flasësh nga nxehti deri në fjalë nga më të bukura dhe në fund fare ato cilësinë që ato Amir, një lider aftësitë ladje a mund të them diçka të lutem Adolf Hitleri kishte një oratori të papar Adolf Hitleri për shembull po çfarë cilësi ishte nazist ishte totalitar ishte ja që nuk në fund të ditës dhe në fund të historisë ishte lider dhe ashtu ngelat do ata kur shaham me dimë çfarë cilësi e kishte çfarë ishte gjermanisë cilësia rëndësia rëndësia në fund të ditës një sekondë dela rëndësia në fund të ditës kishte që ishte lider. Ka rëndësi sepse për këtë arsye ne shkojmë dhe votojmë për njëri. A mund ta mbaroj mendimin se e përfundove, ta mbaroj unë tani? Faleminderit. Okej. Nga të katra këto e mbarove. Në fund të ditës. Kresha faktikisht është pak kështu. Mbarove të lutem po faleminderit dëgjoj mua tani. Okej. Jemi Majda. Në fund të ditës mbetet lider. Nuk ka rëndësi se sa shpirt keq mund të ishte ai, siç tha dhe Claudia, se e dëgjova shumë me vëmendje, nuk ka rëndësi shpirti i njeriu. Rëndësi ka strategjia që ai ndoqe. Tema shumë Jo, një sekond, po mirë, pas për të karë. Tani nuk ka rëndësi. Po ja, për shumë, ka rëndësi. Mund të flas në... Po ke mikrofon ti? Po, e kam. Jepi. Okej, okay. Më pëlqeu që mori justifikim një person dhe ishte shumë e ftohtë pjesa e krahasimit që bëre, pasi mori një lider i cili cilësi nuk është se e kishte shumë mirë me thënë drejtën edhe në fakt më nuk e mora liderin, e mori djalin, por thjesht unë po mundosha ta sjellë. Ja morove si mendim, faleminderit. Dëgjova dhe
Ok, vazhdo, nuk po të kundërshtoj, thjesht po të shtoj, po të... Ok, jo jam e shenjtë. Do moderoj pas pak, se një mësovari pak e njëtë këtë problemi. Mua më duhet jem sot as një anë, sepse duhet jem pak... Po jo, jepe këtë mendim, se edhe pak e do të... Dhe faleminderit shumë që e hapet të pjesa politike, sepse sot, po ta vinire në kontinentin e vjetër, kemi shumë politikanë të cilët nuk kanë zgjedhur cilësinë. Pra në dosjet e tyre politike nuk është se kanë një cilësi shumë të madhe. Pra në formimin e tyre shkollor nuk është se kanë një, për shembull, po e marr gjithmonë si krahasim sepse ai për mua është lider i populizmit në kontinentin e vjetër, Matteo Salvini, një politikan i cili nuk e ka mbaruar, vërtet ka mbaruar gjimnazin, por nuk e ka mbaruar shkollën e lartë. Ok, kjo nuk është se ka të bëjë shumë me cilësin e përgjithshme një politikani, po them për cilësin arsimore. Qartë, ku përmendet? Për pjesë të tjera thuhet që nuk ka punuar asnjë ditë dhe kjo nuk është dhe nuk ka shumë cilësi menaxhuese. E vetmja gjë që ka bërë është që ka parë disa vështirësi që ka populli sot italian. Pra është populist. Është populist, është lider populist. Absolutisht, sepse ai ka marrë një ndër tezat më të rrezikshme që ka, pra, ose është populizmi garanci për cilësinë tani sipas. Unë mendoj, atëherë edhe ky është mendimi im i njëanshëm për herë të parë dhe të fundit sot. Edhe një Duart Trokiti atëherë. Atëherë. Populizmi shpeshherë ka sjell në ekstremizëm, mendoj unë. Patjetër. Dhe ekstremizmi, shpeshherë ka sjell edhe në nacionalizma të skajshëm çka ka përdorur dhe luftra. Unë nuk mendoj që cilësia është populizmi. Unë mendoj që cilësia ka të bëjë me gjuhën e adoptuar normale të jetës përditshme për problemet e qytetarëve. Po marrim rastin e politikës, më që u futet tek pjesa e politikës. Kjo është mendimi im. Për çfarë? Okej. E thash çfarë kisha për të shtuar për Hitlerin, nuk e kisha për cilësitë e tij siç e thashë më parë. Okej, ishte thjesht lider. Okej, thjesht duhet të jemi mendimin tënd. Okej, do marrëm dy mendime. Mund të bëj një pyetje vajzës? Patjetër, më zgjidh. Çfarë sipas teje, çfarë është cilësi lidhje me një lider politik? Çkura tregon ai që është cilësi? Është ngjitja e tij në pushtet cilësi është, pse? Okej, okay, ta them mendimin tim. Çfarë mendoj unë që është një lider? Po, ku është Gjermania do fideri? Tani po jep shembull apo po më pyet mua se çfarë është një lider? Çfarë cilësia sipas teje? Për Hitlerin po flasim apo po më thua? Çfarë arritja në fund? Në fund të ditës tash Hitleri mbetet një lider. Siç e kemi parë, ai mundi që një popull të tërë ta kthente sipas ta mariononte, ta bënte si një kukull, sepse ashtu e bëri, një popull të tërë në ngjungjet e tij. Dakor? Dhe kjo në fund të ditës mund të e mirë ose e keqe, por ngelit një lider. Pak rezonanca e Hitlerit, si kemi pak shtu tani që ta shikojmë dhe historinë pak në një perspektivë më të ftohtë. Rezonanca e Hitlerit solli përfundimin e luftës dytë botërore, ku një kamp u shpall fitues dhe një kamp u shpall humbës. Tani, thjesht për mendimin tuaj, thjesht ta mendojmë pak dhe unë do shkojmë me panelin këtu, vetëm mendojeni pak dhe do i rikthehemi këtij debati. Ju mendoni se pas përfundimit të luftës dytë botërore, perdja e hekur që u ngrit midis dy bloqeve, mendoni se ata lider ishin më pak se sa Hitleri? Pra, mendoni se disa lider të ish bashkimit sovjetik, por edhe të vendeve komuniste, se që të tyre... Pra, ishte një gjenez, ndoshta, e një dekade më shumë se 50-60 vjeçare, që filloj me Hitlerin dhe vazhdoj me matrioshka që lidhë për ti. Dhe atë po thot edhe Majda, kam iden të po thot, parë cilësish kishin këta lider që edhe pas rënë së Hitlerit dhe narrativës së tij nacionaliste vazhduan që disa vende të pazhvilluara ata asaj kohe besonin më shumë tek partitë e Majta, të cilat duhet të thëmë Bashkimi Sovjetik, nëse marrim në disa rrafshe, se duhet ta marrim në disa rrafshe, ishte me parmend. Pra Stalini kur e ka marrë Bashkimin Sovjetik në tërësi ishte me parmend. Pra, bëri një sistem i cili ndryshoi rrënjësisht ekonominë. Pastaj mbeti. Por nga ana e të drejtave të njerëzit, nuk po i futemi para asaj teme sepse po ekonominë hym në krim pastaj. Po atëherë. Edhe shkojmë mbrapa. Siç e dim sipas statistikave të fundit, shumica e shumë deputetëve popullor në gjithë botën i ka rënë vlera. Si edhe një? Shumica e deputetëve në botë që janë popullor, domethënë kanë popullor. Po e di pse kanë vlera? Ja, se do e të thoja. Okej. Sepse shumica e popullit ose shumica e njerëzve kanë menduar që dhe domethënë mënyra se si ato strategjitë e tyre të punës që jepnin,
nuk ishin shumë efektive dhe këta bërt të mundur që të mundur besimi tek politika dhe këtë të cilëtën do më thënë kjo mos ka bëj që më shumë transparentës në njërë është më keq nuk kanë transparentës. Nuk ka transparencë. Jo, në vendet e zhvilluara kanë transparencë. Kanë transparencë. Kanë ligje të mbarë. Është realizëm. Kanë transparencë sikur. Nuk shkon politikani dhe transparenca. Mo jo, prandaj ka rënë. Shkon. Ai është një nga kushtet që ti transparent, po varet sa e zbaton. Sa për dhënë imazhin. Edhe deputetja Markel, edhe deputetja Markel në Europë ka qenë një ndër më të preferuar edhe kohëve të fundit që ka rënë. Patjetër, patjetër. Vlera po. E kujt? Jo, ka fatur natyrisht. Për shkak të cilësive që nuk e ka dhënë atë që ka dashur popullit. Dhe popullit nuk ka marrë atë që ka merituar. Patjetër, sepse ajo nuk drejton të vetëm Gjermaninë, e drejtoj, ishte lokomotivë. Flasim për problemin ndërkombëtar. Për flasim për ndërkombëtar në raste. Okej, dakord. Livia dhe shkojmë me dy mendime dhe mbyll pjesën. Ladi si fillim te pjesa e liderit, nuk e di më duk, unë nuk do e zija, domethënë si shembull pjesën e Hitlerit, pa pasur asgjë personale, kuptohemi. Jo, jo, më që do jap një. Po ja merrem me Stalinin, s'ka problem. Lider për të cilin prej nesh është një njerëz që ne na udhëzon deri të ardhmes, na bën të jemi njerëz më të mirë, na bën të mësojmë, na bën të ngrihemi. Kush janë liderët që janë të sa ardhmes, sa ka kuptuar? Lidera në të njërës, Ladi, nuk është të thënë që të je njërës që të ke një karierë të sukses. Kush është lideri jotë? Ma thuaj pak sot, kush janë idhuj për të rinë në nivel politikë? Nëse ka. Sa të ere, laj, thaj, gjithë në verin këshin. Abraham Lincoln. Abraham Lincoln. Ka shumë njërës, Abraham Lincoln, për shumë kush është? Abraham Lincoln. Ta se the Nicole Kidman. Shiko, Ladi, te pjesa liderit është shumë e gabuar një sekond. Nuk është gjallë, kështu që... Unë e marrë si shembull në historinë e kaluar. Për kush është për këta që janë gjallë? Jo, për këta që janë gjallë, personalisht. Nuk do bia katër. Nuk do bia. Nuk do bia me ndonjë me sinqer, por te pjesa liderit, un lider personalisht në opinionin tim shoh një person i cili mua më inspiron për të ardhmen, më inspiron që të bëj më mirë, jo që te pjesa Hitlerit që ti gjunjëzon njerëzit, ti fus frikën dhe të bëjnë atë që them unë. Nuk do të thashë ajo ishte një veprim i mirë, sepse siç tha dhe Klaudia, nuk ishte po hyndë cilësisht, po të jap opinionin tim. Okej. Okej, nuk është pse si ti ti opinion, po jap ti opinion tim që skep ta japë si shembull Hitlerit, sepse nuk e dashë shembull, po jep mendimin tim. Nuk ai është një person që ti e di ju ishte realisti, po ky nuk është lider. Ky është vetëm një udhëheqës shumë negativ. Hitleri ishte. Është një shembull që zgjidhet më parë ndër ne. Kam çfarë po kishte mendimi im. Stop, stop, stop. Se pati diskutime ka 10 ta. Ishin paralele. Po tani çfarë që flisni se nuk dëgjohen, nuk është, domethënë edhe në shtëpi mendojnë që janë they are going crazy, thënd. Ata po ikin. Jo, unë do të thosha që janë kopje e gabuarit të shkuarës, domethënë në shumë televizive me Sambaj mend unë përpara më shumë shite kjo pjesa e sherrit politik, sepse kjo ishte populiste funditës, po kjo nuk ishte nuk sillte cilësi për. Pra nuk është, okay. Absolutisht. Nuk sillon ky sherri mban televizionet. Po. Thonë. Është vërtet, edhe në sera të tjerë. Është strategji. Është e gabuar, por është bukur. Strategji. Po, strategji funditës. Është mirë në personal, jemi të saktë më shumë një emision që do të ishte më pak spec, pak. Ecim. Diçka tjetër që do të thoja është që edhe pjesën e popularitetit nuk e fiton vetëm me anë të cilësisë, fiton edhe me anë të asaj që atëherë kur bëhet një garë, atëherë më shumë njihet fituesi, edhe humbësi vendi i fundit. Do të thotë mund të fitosh popularitet edhe duke bërë gjën më keq se ta gjithë të tjerët. Po, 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 çfarë është gjëja? Dy ekstreme. Është cilësia apo pse prap? Mund të cilësi. Është cilësia. Ajo është. Ajo është një cilësi kur s'ka alternativa tani, se s'ka mundësi të bësh një gjë të keq. Ladi, të jap një shembull konkret. Të jap një shembull konkret më. Më kujtohet kur isha në vit të parë sa kisha ardhur në Petronin, po nuk e njeh. Nuk i një azysh atë atë kohë edhe kisha bërë një draft projekt realisht shumë skandaloz e them publikisht dhe unë ngrita në klasë pas performancën e të tjerëve dhe thjesht ngela dhe thash pse imi o shu dhe kam bërë një prezantim perfekt. Të thua ashti, kjo kishte marrë, kishte analizuar, i kishte bërë të gjitha dhe kur më vjen përgjigja Ladi, e ku më vjen përgjigja Ladi, ja bën që kjo nuk ishte fare ajo që më prezantove. Do më thënë, fjalët të marrin mendjen, por në fund të ditës që jetë puna dhe ajo që farti ke bërë. Do më thënë, kjo është edhe pjesa e liderit si pas opinionit tim. Fjalët janë të boshe, janë të kota, por në fund të ditës që jetë vetëm puna dhe që fara i ka arritur të bërë. Bravo, një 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 një
Sa e mirë jemi ne. Do të bëhet. Mirë, sa e ka rritur me qenien. Jepi, hecim. Vetëm emrin këtu. Atëherë presidente. Të them jam 50-50, pasi çfarë do të them 50-50? Ah, gjysmë gjysmë. 50-50. Lish, e balancuar. E bërt si këto televizionet indiane. Gjysmën e kanë gjatë të pastaj në kishë. Shipja gjë më bukur botë. Okej, dakor, në rregull, jepi. Kur harrojmë? Pasi ti sa 50-50, pra? Po, 50-50 gjysmë për gjysmë. Pasi sa do që ti të shofësh në një televizion, në një televizion, një reklam, qoftë ajo për ndonjë brand, piesh ose rrobash ose diçka ushqimesh, ti do duash që ta provosh dhe ajo do të fiksohet në trup, do ta shofësh gati 100 herë. Pra ti vesh atë që shikon televizion, këtë do të thuash, pavarësisht cilësisë që rroba ka. Do me thënë, pritë do dilja dhe të ajo. Tani, ata që vishën me atë shenjë North, North, çfarë është? North Face. Okej. Fall Angels. Po mi po ta bëj vetë në sistem, kuptohet që e kam bërë vetë apo? Pa, pa. Pa. Kuptohet që është kjo. Tani në maç të rezidenti do të bëj skemi nga ajo pastaj. A mund të them vetë diçka? Jam me Debora 1 sekond. Po prit o Debora. Po po. Le të marr frymë. Leon për të marr frymë. Jepi. Jo, rezidenti do të prezidenti do të shtytë që ti ta provosh atë produkt, çfarë do lloj qoftë. Por në qoftë se vjen cilësia nuk është gjithmonë e njëjtë për të gjithë, pasi dikujt mund t'i pëlqej, dikujt mund të jetë mos jo i kënaqur me këtë. Kështu që ka të bëjë edhe cilësia por edhe populariteti, pasi populariteti të shtyn. Pra, ti je që mirë është ta hash, ti thua mirë është të hash, të provosh, dhe në qoftë se s'pëlqen mos shko më. Po. Edhe po qeja me djeksa dhe s'ke ujë përpara, siç janë sushi. Ja mos ndihmi. Po ani kishni fort. Populariteti ka të peshën e vet. Shpirti, do shkoni me kreshnikun tani, do shkoni me kreshnikun. Shpirti, kuriozi ti kjo të ke. Ti vjen vrau macën. Po. Është mrekulli edhe një shprehje dhe shkojmë me kreshën. Është mrekulli të përpiqesh me bindje, të përqafosh jetën dhe ta jetosh atë me pasion, të humbasësh me klas dhe të futosh me guxim, sepse bota i përket atyre që guxojnë. Charlie Chaplin. Kthehemi vetëm pas pak në studion e nderuar të shikues, do të jeni me moderatorin e këtij emisioni në pjesën e dytë me Kreshën. Mi pra dashur miq, jemi kthyer në këtë pjesë të dytë të Dimensionit 4, një emision i cili ka në qendër dhe në fokus të rinë dhe debatin midis tyre. Është një temë mjaft interesante sot e cila po zhvillohet në këtë studio, a është populariteti garanci për cilësinë? Dhe dua ta nis më një herë në fakt me Deborën, e cila gjatë pushimit më tha që kishte një rast shumë të veçantë për ta shtjelluar në studio. Atëherë po, kresh në fillim do doja të thoja që ky pozicion të shkon shumë. Oh, shumë faleminderit. Dhe doja të paraqisja një rast që është shumë i prekshëm dhe aktual, fatkeqësisht jo shumë i këndshëm për të dëgjuar, se si dhe në çfarë fatalitetesh mund të çojë populariteti pa cilësi. Populariteti pa cilësi ndikon dhe u jep dorë shumë trendeve negative dhe të këqija. Mund të bashkojmë të gjithë mendimin që një ndër aplikacionet më me famë dhe më popullore është TikToku, apo jo? Po. Dhe vetë unë kaloj kohë shumë të gjatë në të duke parë video të ndryshme. Jo më larkë se dje ose parë dje nuk jam shumë e sigur, ndodhi një rast te për i kesh dhe i rëndë, që nuk do doja të përmendja me emra, por një fëmi 13 vjeçar, për shkak të tyre trendeve populore, të këtij aplikacioni popullor, pa cilësi për mendimin tim, vrau veten. Kjo është diçka shumë e rëndë, që në fakt ndoshta nuk duhet diskutuar në këtë lloj emisioni për dhe rubrikë për të rinj. Jo, në fakt ti e çove temën e bisedës në një skaj akoma dhe më të largët, pra duke thënë që populariteti ndonjëherë bëhet shkak edhe për të bërë jo vetëm, pra është produkti jo cilësor, por është produkt edhe negativ ndonjëherë. Po, në çfarë do të dalësh? Populariteti pa cilësi është një armë shumë negative që mund të çojë fatalitete. Kjo është ajo që do të thosha unë. Kundërshtim? Kundërshtoj, po. Sepse populariteti nuk është të thënë që edhe nëse ti djali është bullizuar ose vajza, kush ka qenë? Jo, pra duke bërë trende në TikTok. Duke bërë trende në TikTok. Po. Okej. Okay, shumë mirë. Unë nuk më mendoj që popullaritet e çon në vrasje, mënyra se si njerëzit. Okej, okay, ajo nuk tha vrasje, tha në pati ndikim shumë negativitet. Megjithatë, po. Mënyra se si njerëzit, domethënë e ngjejn popullaritetin e vetja, siç mund të përballen, si mund të përballen me të. Dhe kjo bën, themi që nuk është të thënë që është të thënë, është të thënë ai person të thëshëm. Ti përballesh me probleme. Si mund të përballesh me vëmendjen e popullaritetit? Sepse ka raste ku ti merr popullaritetin më të keq. Domethënë në mënyrën më të keq që njerëzit e përballojnë.
Kjo ka të bëjë kategori. Kështu që ti e cove muhabetin shumë larg dhe debatin shumë larg. E ndjera shumë afër përkundër. Jo, shumë larg. Ndjes, ndjes, ndjes. Ndërkohë nga publiku, në rast se kam ndonjë kundërshtim, ju lutem të zini vendet e karrigeve të nxehta që do t'i quajmë dhe do na ndjekin gjithë të sezonit i cili natyrisht, është pak më ndryshe se sa sezoni i kaluar dhe me ç'po duket ka akoma dhe më shumë grind. Po, unë do të thash, yes. Interneti është një subjekt shumë i gjerë dhe nga ku kanë akses çdo lloj personi të moshave të ndryshme fatkeqësisht. Dhe ky 13 vjeçar pati akses aq të gjerë në këtë popularitet që ti thua varet edhe varet dhe arriti në këtë përfundim që nuk është i këndshëm. Pra, nëse do të kishte cilësi ky popularitet, ky aplikacion në fjalë, do mund të pengonte aksesin e këtyre fëmijëve. Mund ta kërkosh atë lutam? Do të atë dëgjoj pak një fisit. Ka avantazhet e avantazhet e tik të se vjen në diskutim. Ndjes. Por kalojmë një herë tek Majda dhe pastaj që të bëjmë po patjetër po. Po që roli i prindit këtu në këtë rast që ti the unë nuk e di se ku është dhe kjo është problemi prindërve mendoj unë se sa i lejnë ata të shkojnë larg dhe të postojnë pastaj. Ndjes. Ndjes. Do kërkoja ndjes që të nisni me Majda dhe pastaj që të bënim një. Ka disa filtra që nuk i lejon disa. Ndërkohë që ju rikujtoj, jo më afër se dje dhe unë kur hodha një TikTok, më fshiu direkt. Po, është e vërtetë. TikToku ndihmon. Fama që jep TikToku të hap shumë rrugë. Dhe domethënë popularitetit hap shumë rrugë. Kudo që ikësh. Pra, okay. Me që përshojmë ka modelet të cilat formohen nga TikToku dhe të cilat kanë një popularitet mjaft të gjerë në shoqërinë tonë. Popularitetin e formojnë me strategji. Por, pyetja që do flasim realitetin. Pyetja që do të drejtoj aty dhe të gjithë panelit dhe pjesës në zonës së nxehtë në rast se ka kundërshtime, a janë këto figura vërtet cilësore për një shoqëri, për shoqërinë cilën ne jetojmë. Bashkojmë aq sepse realisht, sepse realisht, jo, duhet bëj një shtjellim shumë më fare të shkurtër dhe pastaj do t'ju lë të gjithëve për të shtjelluar mendimin tuaj. Janë disa modele të cilat formohen nëpërmjet këtij aplikacionit, siç dhe tha dhe Debora. Mirë po, në thelb nuk është se kanë përmbajtje. Ndërkohë që po t'i shikoni modelet e të shkuarës, pra le të themi, të rinjtë të shkuarës kishin pak më përmbajtje. Më kupton? Kjo është pyetja në fakt që do ju drejtoja të gjithëve në rast se ju doni të bëni një konfrontim midis popularitetit të së shkuarës dhe popularitetit të tanishëm dhe produktit që ato nxjerrin. Kjo do ishte diçka vërtet e bukur në rast se ne do ta bëni këtë si diskutim. Po patjetër. Patjetër, sapo ta përfundoj Debora. Faleminderit. Unë bashkojmë tërësisht me ty Kresh sepse ky popularitet që e përmend edhe ti ka çuar në efektet që çoi sot. Po doja të shtroja një pyetje Adeles. Më thuaj një figurë cilësore që ka nxjerr ky aplikacion. Cilësore? Figurë, më falë, më flasë pak konkretisht për çfarë figura që ke? Çdo figurë që ka cilësi, figurë publike. Se, pa përmendur emra, atëherë, pa përmendur emra, ne dim dhe kemi mjaft raste. E ze, një. Të, jo, nuk po përmendim. Emra nuk kemi, pra. Një rast, ti mund të jesh një person i thjeshtë, më dëgjoj pak. Ti mund të jesh një person i thjeshtë. Futesh në TikTok, hap një TikTok, bën diçka që çfarë pëlqejnë njerëzit, bësh virale, biles TikToku jep dhe shumë monetare, gjë që ndihmon dhe ky popularitet ty të favorizon. Qoftë monetarisht, qoftë njohësh, qoftë vish këtu në televizion ti njihesh, të ndihmon shumë. Tani çfarë ka individi? Individi. Un po them shoqëri. Atëherë po them se ti përfshihesh në një botë, është diçka. Cila është? Jo, vetëm shumë larg. Cila është cilësia? Cila është? Po. Njerëzit kemi atë tendencën që të shkojmë bas asaj që na argëton. E kam thënë e thash dhe më parë. Po, kjo është realiteti. Jo se ka cilësi. Ne kemi aeroplan, u i kemi ngjyrë shumë këto kohë të fundit në TikTok, se nuk dua të përmend emra. Edhe ne, edhe pse dim që ato janë, nuk kanë cilësi, kanë cilësi ato, se unë për vete nuk shoh cilësi, por unë edhe në shkollë, për shaka, për humor, ne i përdorim to. Dhe ne kemi atë tendencën që të shkojmë më shumë të ato gjëra që ne na argëtojnë. Dhe jo të ato që kanë cilësi. Do me thënë, ti po thua që ne shkojmë, shoqëria e ditëve të sot me shkon drejtë shumicës? Pikërisht, do të thonë neve vrapojmë pas asaj që ne na TikTok. Kemi mungesë, kemi edhe mungesë. Nuk është një aplikacion që ti aty do të tregosh. Atëherë, që të bëj dhe unë të qartë. Pjesa që e argëtojnë, jo te pjesa që mund të ketë cilësi. Po nuk them që kjo pjesa që mund të ketë cilësi mund të mos ketë persona. Po pra ti po thua që shumica nga ne, shumica shkojnë drejt asaj që na duket argëtuese, do të thonë drejt shumicës. Po.
Për shkak se kemi mungesur orientimi. Jemi turm, jo, nuk jam. Jo, jam shumë e sigurt që nuk jam. Kemi arsimuar deri diku, po nuk kemi orientim. Po ti mund të jesh. Ka të bëjë me karakterin e pastaj. Okej, do kërkoja pak qetësi sepse rëndyer Zilja deri tani. Unë doja gjoja në fakt Renatën. Denadën, ndjes për lapsusin tim, Denadën, edhe pasaj do të shkojmë edhe me zilën e dytë, sepse u bën dy zile këtu dhe realisht ishin dy kundërshtime, por më thuaj iden tënde dhe me cilin e kishe kundërshtimin, sepse në fakt është një zonë e cila... Vajzës që pyeti për modele, doja të të thoja që para TikTokut ka qenë janë përdicuar aplikacionet. Dhe kemi shumë influencer të cilët janë marrë që në fillim parë se të përdicoheshin këto aplikacione, dhe me anë të popularitetit që ato kanë fituar, sot disa vajza janë për modele, janë hapur rrugës drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Denada, ndjes do të kërkoja shumë ndjes, mendimin tënd do doja ta zhvilloje më njëherë pas një spoti shumë të shkurtër publicitar për t'u rikthyer edhe njëherë në studio. Jemi rikthyer edhe një herë në studio dashur miqë dhe po fliste Denada e cila kishte një mendim dhe një kundërshtim me Sandlin, mos gaboj, ose me Deborën, po. Dhe doja të thoja që pavarësisht se ne i kemi dhënë famën personave të gabuar, doja ta shtoja këtë që shoqëria jonë e sotme ka vendosur që t'i japi famën personave që mendoj se është komplet e gabuar, pasi nuk kanë sjellë ide të reja apo inovative në shoqërinë tonë. Por nuk mund të themi se nuk janë hapur rrugë të rinjve për jetën e tyre, për të zhvilluar profesionin që ata kanë qef. Pra, populariteti ka ndikuar shumë dhe në këto aplikacione jetia i që zgjedh nëse do t'i bashkohesh turmës apo jo. E kupton? Që nuk mund të thuash që të gjithë mund t'i bashkojmë i turmës. Okej, shumica i bashkohet turmës, por në fund të fundit është gjitha jote personale nëse ti do të bësh pjesë e turmës. Okej, pakica nuk dëgjohet shumë ditët e sotme, por ditët e fund, pra duhet të bijem dakord që në fund të fundit jetojmë ne jetën tonë, nuk jeton shumica jetën me ne. Okej, vetëm diçka. Po, patjetër. Se përgjithsisht në histori njerëzit fillojnë dhe viktimizohen. Dhe natyrisht ka shumë mekanizma, siç janë mekanizmat e komunikimit që ka dhe viktima. A duhet pranuar këtë gjë? Jo. Por ando? Po. Që do të thotë në një sistem totalitar që nuk ka qenë cilësor në vende të ndryshme për shembull, ka pas viktima? Po apo jo? Po. Normalisht. Çfarë ka ndodhur? Asgjë. I kanë dashur shumë dekada që shoqëritë të kuptojnë se çfarë po ndodh, se si po kalbet sistemi për ndryshuar gjërat. Me këtë dua të them që ndonjëherë TikToku, Instagrami ose aplikacione të tjera që ne me vedi e ish karkojmë, natyrisht dhe Sendi e tha me të drejtë cilësia e prindrit që ka në çështjen e edukimit, por këtu ka të bëjë media, natyrisht njeriu është dhe çështje zgjedhje, por tek fëmijët që janë të pambrojtur, natyrisht që bëhet më afektive. Por kam idenë që nuk është ky paneli që mund ta diskutojë këtë pjesën e se çfarë ndodh. Sepse, a është Instagrami cilësor? Po apo jo, hajde ta diskutojmë. Por a është Instagrami një mjet efektiv komunikimi? Për mendimin tim, është. Po, absolutisht po. Jo, ideja ka njerëz arrivista aty që duan të arrijnë çdo gjë. Po. Normal. Dhe D4 është një nga emisionet ku dhe këta arrivistë vinë dhe shfaqen. Po, fitojnë dot terren në një studio televizive ku mendimi kritik është më i lartë se sa dëshira për të dalë. Këtu humbasin. Tu është cilësia. A e pra, po sepse vendi është... Atëre, Debora, me që kishe një... Po, dhe atë jepe një përgjithë shkurtër. Me që Denada kishte një kundërshtim. Po, dhe atë jepe një përgjithë shkurtër. Unë bashkoja me çdo lloj fjale apo argumenti që tha vajza, sepse normalisht populariteti e ka dhënë një ndihmës shumë të madhe shoqërisë, janë dhe gjithë ato që tha Vladi për anën e komunikimit, por ne këtu sot jemi për të, jo për të balancuar, për të treguar se cila anë peshores është pak më lart se tjetra. Do mendoj që cilësia është ajo që ka vërtet rëndësi këtu, një sekond. Cilësia është ajo që ka rëndësi këtu dhe normalisht nuk mund të themi që populariteti është cilësi e është, më fal, është garancie cilësisë. Po nëse peshorja është e barabartë, nuk mund të jetë. Është e barabartë. Thua një rast po sepse dy vajza kanë. Një duar drogite për madhën. Më pas po tregon shumë. Të vazhdoj ta jap mendimin tim. Po, patjetër. Faleminderit. Duket që ka parë sezonin e kaluar që ka patur shumë nga to. Jo, nuk kam parë, me të drejtën. Dy vajza këtu shprehën mendimin e tyre që edhe e kundërshtuan vajzën që mos përdor fjalë anglisht, që 50 me 50. Edhe është garanci për cilësinë, por edhe nuk është garanci për cilësinë.
U tha këtu për personazhet e showbizit, u tha për politikën, u tha dhe për shumë tema të tjera. Tani ti hodhe temën te TikToku, që jo, unë hodha tema të politikës. Të mbaroj, lutem të lash mbaroja. Okej. Okay. Faleminderit. Atëherë, e hodhe temën te TikToku, e hodhe temën tek Instagrami, e hodhe temën në shumë. Jo, jo. Po, më, a mund të më lejosh Instagram? A mund të më lejosh? A mund të mos thuash? A mund të më lejosh? Më fal. Ndjes, a mund të vëm një kod etike këtu se po më duke si ku po i kalojmë ato vijat? Jo, jo, absolutisht është. Atere, po, Majda përfundoj e mendimin që ta kalojmë njërë të Debora në rrasë se kam një replikë. Oh. Faleminderit, edhe unë dhe ati bashkosha mendimin të dy vajzave që folën para nesh. Okay. Edhe unë mendoj që kjo është në një peshore, kjo lloj teme. Edhe është garanci për cilësinë, por edhe nuk është garanci për cilësinë. Shumica mund të mos jetë garanci për cilësinë, por pakica që shumicë është garanci për cilësinë. Pra, ne nuk mund të bëhemi dot popullar kur nuk kemi cilësinë tonë, nuk mund të marrim dot famë. Por ka dhe raste për fat të keq që bëhen që marrin famë dhe bëhen VIP-a dhe marrin popularitet duke mos pasur cilësi fatkeqësisht. Pra, ti the, më fal ndjes. Okay. Ti the që pakica është shumicë, se dëgjova që bëri. Po, një... u tha emisionin e kaluar që pakica mund të jetë shumicë. Se edhe mendimi i pakicës mund të jetë i rëndësishëm. Pakica mund të jetë, sipas mendimit tim, edhe këtu po fuset edhe mendimi tim, pakica mund të jetë cilësi. Hm? Mendoni, domethënë për pjesën. Pra, jo, shumë kjo si, është cilësi e pakica popullore që të bëhet e ndjekshme. Duhet të heqë dorë nga cilësia, po apo jo? Atëherë. Thjesht për ta kuptuar. Këtë leta shtrojmë paneli është i lirë që ta shëllojë si dhe. Shëllojë gjusën plot dhe gjusën bosh. Po. Kjo është. Popularitet. Okay. Ne duhet të gjejmë okay. Lesin në artë. Popularitetin e cilësi, në fakt, Majda e përmendi, varet në fusha të ndryshme. Se po ta vësh re, ne kemi pasur disa kontradita edhe gjatë emisionit, ku përmendëm pjesën e bizneseve, ku aty popularitetin ishte po, dhe me thëmë pozitiv kundrejt cilësis, dhe po përmendim raset e TikTok-ut dhe raset të ndryshme që është kundra. Ta. Dhe me thëmë në temat të ndryshme, kjo gjë ka variacionet të ndryshme. Okej, okay. Kalëm njërë të kë zonë në zetë. Kërra të shkanë lidhje po. Me atë që tha Debora që në fillim lidhje me dhe cilësit nga TikTok-u. Mund të themi që... Baj pak mikrofonin hapër po. Mund të themi që cilësia... Cilësia lidhet me atë që ai ofron, domethënë sa mirë e bën ai atë që ofron, ndërsa diçka tjetër që nuk mund që shumicën e kohës ne nuk e kemi, është tjetra çfarë përfitojmë ne nga ajo që ai është duke bërë. Okay, shumicën e rasteve nuk përfitojmë. Yes. Mfal, sa ku e mban celularin ku flet gjumë? Thjesht po të pyes. Unë e mbaj poshtë jastikut për shkak. Tani. Ke parasysh edhe magjistarët që thon merr një muskë dhe vëre poshtë? Ti ku e mban celularin? Komodin. Në komodin. Okej. Okay. E ke pak lartë. Fal, kam një pyetje. Denada, po. Për këtë që sa po the, po. Mund të ma thuash një cilësi të influencerve të sotëm që kanë dhënë? Nuk po flas për këta që kanë qenë komo përpara, po flas për këta që kanë marrë popularitetin ndërmjet këtyre videove 15 sekondshe, këtyre videove 30 sekondshe, që dashur pa dashur janë kthyer në trendin e ditën e sotme dhe të gjithë të rinj. Se Denada, duhet një video 15 sekondshe cilësore s'është gjë e keqe në fakt. Si? Po nuk po them që është gjë e keqe, normalisht. Jo, të shtin të mendoj. Po them që po fal, ku ta përcjell cilësinë ty ajo? Ku ta përcjell ty cilësinë? Denada, më fal, nëse kjo do të kaq e lehtë, kaq e lehtë që ta fitojmë këtë famë, pse nuk e fitojmë gjithë? Si? Se nuk e fitojmë të gjithë. Këtë video 15 sekondë, që bëje ti, bëje unë, e shiko diferencë. Këtu futën pasaj okay, rrëtë pasë. Okej, okay, dakord. E gjithë se cilit për njerë, duhet a përdojnë popularitet, do më thënë ti njojnë aftësit e vita. Ju rikujtoj edhe njerë. Unë nuk e kisha për këtë që po flitet, okay. Unë e kisha me... Fjalin që tha djali, që vartë me cilësin që ata na përcjellin. Okay. Ti mund të fitosh popularitet e duke mos përcjellu cilësi. Apo jo? Absolutisht po. Nuk po flisja për këtë. Po flisja për Thelbi bisedës tonë, mi po Thelbi kemi cilësi që përcjellim. Atëherë, Thelbi bisedës tonë është a është populariteti garanci për është po. Pra, që do të thotë, në rast se një person është një populist i caktuar që ka një fushë të gjerë mbështetje, a është ky një person cilësor? Pra, a ka ky aftësi cilësore për të drejtuar. Marrim rastin e politikanëve. Unë kam qejf ta marr pak këtë fusën sepse më pëlqen shumë pjesa e politikës dhe unë them që sot në Europë janë shtuar zërat populist. Mirë po, a është kjo cilësi e një politike pas 10 vitesh? Le të zëm që për shembull Marie Le Pen në Francë apo Matteo Salvini në Itali pas 5 vitesh janë kryeministra dhe drejtojnë vendet respektive Francë dhe Itali. Ju si mendoni, këta populistë që vërtet ka marrë një kaos të caktuar, a do jenë cilësor?
Mendoj se këta këtë populizmin do e përdorin vetëm si strategji për të çuar tek qëllimi i tyre. Pra thelbi, pra thelbi do të thotë që këtu nuk ka garanci, por është thjesht një arsye personale. Okej. Është vetëm një mundësi e vogël. Okej. Politikanët, si të sotëm, si dhe më përpara, kanë atë cilësin e oratorisë. Dhe me thënë, ty të bindin me fjalë, që ne kemi përmendur dhe në episodin e kaluar, por cilësin e tyre si persona, si lidera, ajo do shikohet gjatë gjithë kohës, dhe me thënë në vijim. Dhe më pas, bas kohës, prandaj ribohen dhe zgjedhje, që në qofë se ne për shumë tani jemi bindur nga filani për ta votuar, do shikohem që kjo në qofë se jem cilësin që kjo e ka thënë nga të planin e tij që na ka prezantuar, ne do ta rivotojmë. Në qoftë se kjo cilësi do vazhdoj të ulet, atëherë nuk votohet më. Okej, shkojmë edhe një herë tjetër tek zona nxehtë me djalin, dihet emrin? Albion. Albioni, po. Do doja të shtoja që popullariteti është një koncept shumë i gjerë, nuk mund ta përkufizojmë vetëm me politikën, vetëm me biznesin. Për shembull marrim dy shembuj, kemi popullaritetin e konsumatorit dhe popullaritetin e emrit. Në qoftë se marrim për emrin e një marke, të gjithë dinë për shembull një emër një marke prestigjë për të pasurit që është cilësore dhe ka cilësin, por në qofë se e flasim për popularitetin e konsumatorit, mund të themi që diçka që është populore, që blihet nga shumica, që me shumicën e popullsisë kuptojmë shtresën e mesme dhe shtresën e ulët, ajo që blihet nga shumica është populore. Marrim rastin e ushqimeve të shpejta, ato blihen nga shumica, edhe pse dihet që nuk janë të shëndetshme, prapa ato blihen për shkak të çmimit të lirë. Shumë dakord me ty. Tani unë doja t'ju shtroj një pyetje dhe faleminderit që çove tek pjesa e veshjeve në fakt, sepse kisha ndërmend që të hapja edhe një bisedë, edhe një temë për pjesën e veshjeve, të cilat për shembull një brand i caktuar X, të cilin nuk po e zë. Po thuaj se ka gjithë Shqipëria. Sa ndërto janë cilësore vërtet dhe origjinale? Apo shet vetëm brandi sepse është popullor? Mund të shtoj edhe që një brand i caktuar, një firmë e caktuar mund të marrë një popularitet nga një promocion i caktuar i momentit, që mund të bëhet në një emision të famshëm nga një futbollist, nga një person i famshëm që është thjesht e momentit dhe do dallohet nga koha. Pra dallohen para ka reklamimi që u jep. Status mendoj unë, pra në një shoqëri kjo vendos një status që do të thotë, në rast se një person i caktuar që është VIP bën mesazh promocional ose bën një publicitet për veshmbathje. Ok, kemi një lojtar të caktuar. Cristiano Ronaldo, po. Tek sjellje konsumatore. Po, Coca-Cola. Ok. Vetëm që të ishim ke sjellje konsumatore. Po. Në fakt gjithë kemi parasysh idenë që nëse shkon McDonald's, shndoshesh. Po. Pra vëm pak bark unë dhe ti së bashku të dy. Majmë dhe Claudia dhe bëjmë një dhe bëjmë një fotografi dhe hedhim një post në TikTok ku natyrshëm Claudia mund të rregjësh ti njerëzit apo unë dhe Kresniku, si mendon? Okej. Pra, shiko se si ndryshon gjëra. Ajo që doja të thoja është fakti që një marke mirë natyrisht kupton trendet e kohës. Në qoftë se deri dje McDonald's, s'majm do të dëgjoj për këtë pjesë, nuk është në Shqipëri. Në qoftë se McDonald's deri dje ishte ajo marka e kuqe me patatet që del nga porcioni, apo jo në qoftë se dini gjithë, se kudo që shkoni jashtë e shikoni, sot e shikon dhe në grim, që do të thotë ajo është futur edhe tek perimet. Absolutisht. Pra ajo ka kuptuar që kur arrin shfrytëzimin maksimal, se ka shfrytëzime maksimale gjithmonë, është një lloj si një tokë të cilën ti do ta mbjellësh të gjithë. Pa ajo ka limitet e saj, dhe çdo gjë ka limitet e saj. Atëherë kjo tregon që një njeriu i zgjuar dhe që ka koncepte mbi cilësinë, mendon të fusi dhe gjëra të cilat do t'i sjellë afër njerëzve. Absolutisht, sepse kjo është një fushë. Nga një McDonald's që të shëndosh, bëhet një McDonald's. Atë mund të zgjedhësh edhe të jesh edhe fit. Po, ose ata është healthy McDonald's. Vegan. Absolutisht po, dhe kjo ka të bëjë me pjesën e menaxhimit. Po për shembull, mendoni pak vetëm kaq. Është bota ekonomike në Absolutisht po, sepse ka të bëjë. Këto janë fushata, në fakt janë fushata marketingu, të cilat përdoren nga shumë kompani të mëdha, mjafton të përmend të mos përmend në fakt sepse ndodhet në Shqipëri ai brand. Një pije shumë e famshme e cila u bë marke kapitalizmit. Pra le të themi Çel. Po. Besoj se jam i qartë për kë po flas dhe në fakt vetëm një veprim një lojtari i solli humbje i solli dëme monetare. Pse? Sepse kjo është e ndërlidhur në fakt në bazat e marketingut dhe me influencat që kanë në jetën e përditshme. Dhe kjo do të thotë që është ka popularitet të gjerë.
Pra, mbase kjo nuk është cilësi, po ka popularitet dhe gjë. Strategji. Dhe strategji marketing. A mund të thotë diçka? Po. Për ta bërë si konkluzion, unë mendoj që koncepti popularitet është shumë neutral. Kjo dhe është dhe armë e fort. Varet se kujt, çfarë dore jepet kjo armë. Dhe duke menduar se kjo armë jepet një personi që ka qëllime ose ka cilësi të mira, normalisht që dhe përfundimet do jenë të tilla. Varet nga konotacioni e gjithë gjëja. Po nuk të jepet, ti e fiton. Po pra, e fiton. Popularitetin fiton, jo cilësi. Nuk të jepet popularitetit, ti e fiton. Por jo me cilësi gjithmonë. Po pra, po e fiton, po thotë. Por jo me cilësi gjithmonë. Ti, nëse do popularitet, ti e fiton. Unë dua cilësi për vetë. E fiton, merë, do më thënë, ti e merë. Edhe se kur të bje unë tani këtu... Do më thënë, doli të kfarit e mija që tema e sot më është peshore. Nëse unë kam aftësi ta përdor këta popularitet për mirë, normalisht që ka shumë njerës që sot janë bërmeme, dhe për faktin që janë bërmeme, do më thënë, ka njësë në shumë, nuk ka qëllë shumë benefite. Ato persona të regojnë me gishtë në rukë, jo nuk është cilësi. A, jo, atërë, këtë mëse thuë, sepse ka dhe njërës që i marrën dhe si modele, gjë për cilën, unë nuk është e jam shumë dhe akord. Nuk përmarë ekstremin dhe nuk përmarë stereotipe që janë banale. Ti mund bësh me me dhe ta njësë nga trove një fjallë. O pra, ishte vetë si fenomen, se si përdoret, si është neutral. Ta themi është neutral në fushat të ndryshme, kupton se si veshë... Zë puna ujë tani, si se kupton. Jo, unë nuk mendoj si vajza, nuk se është neutral. Nuk përse se mund t'i vendosish një epitet të popularitetet. Okej, Livia. Të pjesa e brendeve, të pjesa, më thënë që u ka për brende, për markat, për gjërat, më kujtohet që kam lexuar një rast në internet që ishte për një pjesë shumë të famshme që fillimin e vetë e kishte nisur shumë. Ishin disa klabe, dhe të këmbëtërin atë tyre klabeve kishte edhur kanotët e veta. Gjatë me këj klabi, kishte e blerë shumë këtë pjenë, këj klabi merë, me emër, dhe... Këto merë, janë tjera tjera. Kishte marrë shumë emër dhe filluan dhe klabet e tjera pse këj merë ka shumë këtë lojpia. Qërse. Dhe që nga i veprim, ajo lojpia është bërë shumë e famshme në supermarkete, në... Po dhe ka kolla. Oke, falim dhe, gjoba të vetë për të emision. Shumë falim dhe. Kresha. Shumë falim dhe. Ska problem. Kresha. Ska problem. Në të mbarë. Po, në djesë një vjesë. Do në vinë të kderë. Sa më jaftë e shtitë, me në gjosh produkte, në aftësit, si për marën të nda, është më sukses do keshë. Më thënë këtu nuk është pisa popularitetit. Këtu është dhe strategia që ti... Strategi, po pra. Oke, një brandit caktuar, pra një market caktuar, bas popularitetin ka, pra të shtri njohje në sa... Po, shikojë qëfar mënyre gjeniale ka gjithur të arri popularitetet. Strategia, jo. Shumë okej. Oke, jo shumë njërës, po. Ndjes, vetëm sa të... Ska dashë të shpre cilësin. Po. Ka dashë të... Do më thënë të marë imë në popularitetin, pasaj cilësin. Njeri ju do më thënë dhe gjdo produkt duhet fillimisht të marë popularitetin. Ti e i famë shumë në thëmë ty ma i thë këtë loj produkti, sepse unë duhet marë popularitetin. Dhe pas taj gjersohen për cilësin. Popularitetin është njësë me gjithë shkajnë. Unë mendoj që duhet një mes i ardë. Duhet që, sigurisht dhe cilësia, së tani unë nuk do marë një gjë, por popularitetin është njësë gjithë gjëja. Unë pa atë nuk... Oke, pa atë nuk shkonë... Po marë një shumë personal. Kjo është mënyra më e mirë, kjo është mënyra më e mirë që fitosh. Vetëm t'ju jap një shembull personal. Gjatë shkollës, gjatë gjimnazit, unë kam qenë pjesëmarrës në një festival i cili kishte të bënte me aktrimin. Dhe hodha një shfaqje në skenë e cila quhet Me vërtetë se vërteta. Është një komedi mjaft e bukur, më saktë. Dhe, që është e vërteta, ajo është edhe postuar, nuk e dija ekziston më faqja, apo e kam bjullu sepse nuk është e ka shumë popularitet në thonjë. Edhe është dhe dyre shfaqen dhe realisht nuk është e unjoha. Ndërko që ka filma, cilat vetëm për një bazë caktuar popularitetit, sepse ka një temë caktuar, leta zëmë, se s'kemi, nuk kemi frikë, le temi seksin për shumë, e kanë pjesë të mesajët të tyre. Pra, diri diku dhe banalitetin, me gjithë se seksi nuk është banalitet, mirë për të në Shqipëri të razojnë gjërat, bëhet shumë e përhapur. Pra, një aktor, i cili e ka me pasion, e ka me qef, dhe do të eci, e ka të pamundu sepse nuk shtrihet shumë njohja ti, dhe këtu harrohet aktori. Më kuptove thelbin e... Kuptove ku e ke, qëfar vlerësohet, do të thëjë. Oke, pra po... Qëfar qikohet, po unë... Imaginoni si kur unë, me shëndetin tim që është shtuar tani, do bënde disa foto, dhe...
do jidheshin për të kapur follower sa më shumë? Sigurisht, ok, është kalim banaliteti, po... Jo, që jam shëndosur nuk e nëmvlerësoj, kështu që... Ok. Do hash McDonald's grim duke që të stojsh. 2 minutat e fundit, lutem. Atëherë, jemi në 2 minutat e fundit, po mendimet e fundit dhe do themi gjithashtu edhe këmbëvështrimin ndryshe të kësaj teme e cila deri diku jeni afruar disa, por nuk e keni kapur deri në fund. Unë do doja që secili të hidhte një mendim fund fare, por secili ishte këmbëvështrimin ndryshe i kësaj teme. Po. Fillojmë me Adelën. Si thash më parë, mendoj që Messi i art është perfektja, pak cilësi dhe pak popularitet. Është ajo që në thon na arritja. Arrin të rin ta shohim Messi në art, thjesht po të pyes. Në. Po, apo jo? Jo, jo të gjithë. Jo. Okej. Okay. Është për një diskutim. Është madje më pak se 50 e arrin Messi në art. Sepse të rinjtë sot më shohin popularitetin dhe jo zhvillimin e tij. Janë vrapojnë pas popularitetit. Më pëlqen Lironi që e ka parë gjithë temën e diskutimit e ka parë gotën gjysmë bosh gjysmë plot, 50 me 50. Ka qenë diku tek Messi. Po. Atëherë për ta mbyllur unë duhet të them që okay. Pas gjithë thyrë që na tham, ne folëm në lidhje me strategjinë. Do doja për shumë, cili mendon ti se do ishte këmbëvështrimi ndryshe i kësaj teme bisede, ëh? Për ta mbyllur. Dhe për të thënë dhe në fund fare. Për mbyllur unë do them këmbëvështrimin tim dhe në përfundim unë dua të them ato që thash që në fillim. Okej. Okay. Që realisht popullariteti nuk është tregues i cilësisë, sepse në botën ku jetojmë, ata ndryshojnë, ngrihen nga. Domethënë ti do hapësh një biznes, nëse pa emër do vazhdosh. Po si është popullar. Here we go again. Okej, ndjes debati këtu ka përfunduar sepse dua mendimin e fundit për të do kemi debate të tjera pa fund, është një sezon shumë i gjatë këtu, po. A mund të thojë që mund ta vazhdoj atë që po? Po, e fundit, ndjes. Pra doja të thoja që popullariteti nuk është tregues i cilësisë, sepse në botën ku jetojmë sot shpesh na intereson më tepër fitimi sesa cilësia. Se ky është baza dhe një sistemi ekonomik kapitalist. Do doja një duart përkitje për djalin që e gjeti këmbëvështrimin ndryshe. Po. U mendoj se jo si vetëm një gjë të mendoj për pak momente që bukën që ne ham çdo ditë nuk e kemi me fryrës. Kjo pra është të shesër sa më shumë, të fitosh sa më shumë, nuk ka rëndësi cilësia. Unë mendoj se ne do të jemi më të mirë në zgjedhjen ham bukë me dritra. Edhe se e din shumë mirë që ajo është më cilësoria e mundshme, pavarësisht se për çdo gjë ne nuk kemi më indeks transparencë. Dhe kjo është një gjë që ka ndryshuar. Por ajo që dua të them në fund të këtij programi televiziv është t'i japim një duart trokitje Kreshnikut, i cili ka qenë shumë popullor edicionin e kaluar. Edhe i uroj suksese. Shumë faleminderit Vladi, ne do jemi bashkë gjatë gjithë sezonit. Dimensioni 4 nuk përfundon këtu, do të kemi prapë një puntat tjetër me një temë tjetër, po aq interesante sa kjo e sotmja, e cila do të na përfshi si gjithmonë në debate, në ngritjet tonë etj. Unë ju lë takim emisionin e ardhshëm, deri atëherë mirupafshim.